Opozita socialiste braktisi seancën e sotme parlamentare në shenjë proteste ndaj problemeve me kartat e identitetit. Deputetët socialistë këmbgulën për karta falas, duke theksuar se zgjedhja e qershorit po vjen në rrezik. Por ministri i Brendshëm Bujar Nishani tha se procesi me kartat po ecën mirë dhe se ai është brenda gjithë parashikimeve. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Zoti Nishani, ja politikare. Politik që politik që zonja kryetare. Deputetët e Partisë Socialiste të Opozitës u larguan sot nga seanca plenare e Parlamentit në shenjë proteste ndaj shkeljeve dhe vështirësive që sipas tyre po kalon procesi i prodhimit dhe i shpërndarjes së kartave të identitetit. Përfaqësues të deputetëve socialistë deklaruan se vendimet e qeverisë për kartat e identitetit po e ngatrojnë procesin dhe se ata kërkojnë që kartat të jepen falas. Duke shkelur të drejtën e votës ju po prishni zgjedhjet. Ndaj dua t'ju them se nuk ka zgjedhje pa zgjidhur këtë problem. Ne kërkojmë as më pak dhe as më shumë atë që kemi deklaruar edhe herë të tjera. Hiqni taksën e votës. Hiqni barierat që pengojnë shqiptarët për të ushtruar të drejtën e votës. Për sa kohë që këto të dyja të zgjidhen, natyrisht që ne do të dalim nga parlamenti. Faleminderit. Kryetare e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Valentina Leskaj, tha se zgjedhjet e ardhshme janë në rrezik nga mënyra se si po ecën procesi i kartave, dhe edhe deputetët socialistë po dalin kështu nga parlamenti. Por ministri i Brendshëm Bujar Nishani deklaroi se procesi i pajisjes së qytetarëve me karta identiteti po ecën normalisht brenda të gjitha parashikimeve dhe parametrave teknike. Deri sot, të gjitha komunat e vendit, të gjitha bashkitë e vendit kanë në dispozicion kapacitetet të plota dhe puna për aplikimin nga ana e qytetarëve vazhdon normalisht. Deri para 2 ditësh mund t'ju informoj se kanë aplikuar në rang vendi më shumë se gjysmë milioni qytetarë shqiptar për letërnjoftimet elektronike. Pra janë mbi 512.000 qytetarë shqiptar, të cilët pavarësisht tentativave të opozitës për ta dekurajuar këtë proces, janë paraqitur pranë zyrave të aplikimit dhe kanë realizuar këtë proces. Janë mbi 400.000 letërnjoftime elektronike që tashmë janë prodhuar, janë të printuara dhe janë shpërndar në zyrat e gjendjes civile ku qytetarët paraqiten çdo ditë për t'i marrë ato. Pajisja e qytetarëve me karta identiteti është vendosur në qendër të debateve politike. Ecuria e këtij procesi po përcillet me komente kontradiktore nga opozita dhe opozita socialiste, të cilat po përballen politikisht edhe për këtë temë, ndonse është një procedurë teknike që tashmë ka filluar. Për Zërin e Amerikës, Liriana Golli, Tiranë.